qenë ministri i brendshëm në kohë të vështira, në kohën që ka qenë protestë dhe protestat ishin drejta, apo jo. Kalonin çdo ditë përpara ministrisë, zyrës time. Në atë kohë kisha se këta kanë hequr këta zotërit. Po zyra ime shifte këthe nga bulevard. Po. Kalonin në krye ishte them vet Berisha, Genc Polo ish student im, që bërtiste Neritan Slobodan. Edhe që merja nga kryeministria, merja urdhër për të goditur. Sa vëmë të shakti, një po pikrish. Një pa profundimisht. Dhe merja telefonata pa fund nga këta socialistët dhe më mërë nga kryeministria për të goditur. Asë më ka shkuar mendja kur të marrë gaz lojësia dhe të dalë njëri që një polis i asaj kohë ka goditur protestuesit.